të gjithë zyrave të bashkimit Europian në Tiran, që shpërndajnë fonde për lirin dhe për demokracin në këtë vënd, në këtë pjesë të Balkanit perëndimor, në këtë tualet të madhë të Balkanit perëndimor, që shpërndajnë leksione në për hotelet me 5 yje të Tiranës, u themi sot përfaqësuesve të kontinentit tek themelet e të cilit ishin ilirët para arsit e shqiptarve, jo të nderuar europian, jo të nderuar zyrtar në Bruxelles, nuk i ka mirë punët qeveria me shtypin, as me median, as me lirinë e çprehurit, sepse të nderuar përfaqësues të Bashkimit Evropian. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, lufta në Ukrainë. Nëse një zoti kishte planifikuar këtë pengesa për testuar angazhimin tonë, përzihet nga televizioni, i mbyllet portali, pra thjesht, falimenton, kush kërcënon dhe kush kritikon, falimenton, i goditet biznesi, i vin tatimet, i shkatërrohet jeta. Kjo është e vërteta e madhe. Dhe ti duhet t'ja thoje europianëve këtë, zoti kryeministër, megjithatë, po ua themi ne këtu në Tiranë. Liria e shtypit dhe e medias është në ditën e saj më të zezë. Nuk ka qenë më zi se kaq kur meritokracia ka vdekur, kur shkrimi, analiza, media, puna, portali, media, televizioni, radio, revista, gazeta, që punon, shitet, klikohet, nuk ka nevoj njëri për klikimet e tua, nuk ka nevoj njëri për shikueshmërinë tënde, nuk ka nevoj njëri sa i famshëm je, nuk ka nevoj njëri se sa i dobishëm je për Shqipërinë, për Europën, për lirinë, për demokracinë. Ndaj, unë gjej rastin sot tua përsëris zonjave dhe zotërive të nderuar të Bashkimit Evropian në Tiranë dhe të vendit të madh aleat strategjik Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Tiranës, këtu në Tiranë, zonja Kim, zoti Sekui, në Tiranë nuk ka shtyp të lirë, në Tiranë nuk do t'ja di njëri se çfarë bën dhe sa e ndihmon lirinë dhe demokracinë. Reklamat në Tiranë, publicitetet në Tiranë, fondet në Tiranë shpërndahen vetëm për ata që lëpin regjimin. Kjo është e vërteta e madhe, të cilën kryeministri ynë nuk e ka thënë në 19 minutat e bisedës tij atje në Bruxelles, sot në ditën e madhe historike.